Tani, kjo çështja juridike në për Zotin Berisha sapo ka filluar. Domethënë dhe kjo për mendimin tim, hajde po ja pranoj redit çika të frymës, të gëzimit të avokatëve etj., por juridikisht mendoj se nuk përdoret dot, sepse aty bëhet fjalë për një dosje e cila përveç se akuzës parësore që ka dhe disa fashikuj shumë të rënd për pastrim, për fshehje të pasurisë etj. Po fshehja lidhet me zotin Maltezi kryesisht, pak nga dosja. Tani kjo këtu, meqense ka luat në politik, unë jam nga ata që deklarova, domethënë dhe në atë frymë dhe të informacionit që Edi Rama po lobon që zoti Berisha të jetë jashtë. Kjo është kjo qëndron sepse zoti Rama ishte në një sikletë të madhe se me këtë do të fitonte zgjedhjet. Në kuptimin me këtë do luftonte, në kuptimin e një fitore që do ta kishte një fitore si të Piros, pa jo legjitime, pa kundërshtar në fushë. Të paktën në sy të ndërkombëtarëve, më shumë se këtu brenda nuk pyesin këta. Domethënë, çështja është kjo, por dhe në këtë sens kjo bie ka disa dyshime të vogla. Kemi vendim. Meqense zuri në gojë Redi, është hera e parë nga gjithë lufta juridike, goditjet që i bëhen masave, që për herë të parë dhëndrin zotin jam marrë për Maltezi e veçojnë. Nuk e veçoj gjukata. Do më thënë, shkoj vetën Sali Berisha për herë të parë, sepse ata bashkë e kanë një dosje, një çështje, bashkë i kanë quar... Individuale, masa është individuale. Dakor, jo, erë të tjera i kanë quar bashkë. Po mund tjetë në një çështje, po gjithë si individualizohet për rastet dhe kjo që më ranë së ma, e dyta, nuk e di se pse Redi, ndoshta duhet ta di më mirë, por nuk ka as një loj kuptimi logik. Nuk ka as një kuptim logik që gjyqtarja, që ka në dorë. Basi është bërë ankimi edhe për... Jo, e tha, u po flasë me fjallët e Zotit Gjokuta, e bëm vetëm për Berishën. Sot se pyet, ajo është pyet nga gazetarë. Ok. Dhe titra që më... Mund këtë sanës tjetër, po të thua për Zotit Gjokuta. Titra që logikisht se nuk e di juridikisht. Nuk ka kuptim Alban, që gjyqtarja e cila ka një çështje tjetër me afat dherë në datë 14, sepse që mund të pranoj, mund të mos e pranoj, mund të akthej, mund të etjere, që ka qështjen themel, të meret me... Nuk e ka në themel, e ka është gjyqtari para pra... Po mirë pra para pra kima, po jo. Po ka elefantin, doja të thosha. Po pra ka qështjen, por e qështjen, se kjo që folim në diritani nuk është... Ajo ka traune, ku da pëse... Kjo që folim në diritani nuk është qështje. Kjo për mua mirë bën që e zorë, se pëse bilis ishe shumë, ishte mas. Dhe kjo që ka qështjen, jep një këtë dhe kryon një perceptim, e ke përësysh, ka një konflikt interesi këtu. Në parim, ka një konflikt interesi, sepse kundërshtarët e Berishës nesër, në qosa jo, e këthen dosjen për që keni bërgabime, ose e pushon të qështjen, do të thonë, po kjo, kjo e pas kanë grënë... Kjo që nga njëri Berishës. Po pikërish, pra, sepse janë... Kalon gjykimi politik nga anën tjetër. Po, s'ka, nuk ka pse i njëti gjyqtar të marë këto dyja, se kjo është tjetër qështje. Dhe dyta, unë mendoj, do më thënë, që Zotit Berisha... Në fakt, si është praktika, është i jeti njëri... Për këtë se di juridikisht dhe nuk është praktika. Kjo është gjyqtari kompetent dhe kjo në këtë fazë... E merë vetë. ...dhe masën e sigurimin... E merë vetë. ...edhe vendimin të dëzimin... Kam shtype se ajo dhe qoj në gjykim, kandaj kjo është taktik diplomatike... Kjo mund tjetë edhe një karamele, e ke përësysh, si që bëri kushtetusja... Nuk kryon procedura vetëm për një rast. Pash kullus, i jepit karamele. Jo, si që bëri kushtetusja, i dha kartonin e pasaportës dhe në fakt e goditi tek më kryesorja që ishte masa. Do me thëmë gjyqësor që gjykon... Po. Jo objektivisht dhe jo si gjukat. Prandaj, nese, rëndësi ka, do mështë që s'ka vend për kënjë valë. Tjetra, spaku ka dhe një gur tjetër në dorë, do më thamë. Ka dhe një gur tjetër në dorë që në dinin ti me poesën shumë shpejt, pavarësi se shumë nuk rasohet me çështjen partizanit, ka hetimin e 21 janarit. Dhe 21 janarit, në që se ka vend, në rast se arin e mërtë pandehur, se të denoncuar e ka, në hetime ka, në që se e merë, e shparë, do më thënë që merë, do filloj prapë e procedura, ajde të njifesh me këte, o ka vend për masë për Berishën, aty pse? S'kanë më nevoj, jo po do prish, Berisha për 21 janarin është i vërtetuar nga krimet
do të thënë, e ka precedentin që nuk lagardisë të shkonin në dha urdhëru konfliktuar me prokurorin e përgjithshëm për mbledhjen e provave. Po ne kemi qenë ku i ke parë në pistoletarët? Jo çartë pistolet, po flas për provat, provat. Që u zhdukën serveri kryesor. Lëre zhduk, nuk u flas çështje me vonimin, nuk u flas çështje. Vonimin e prokurorit si çështje. Nuk le prokurori dha urdhër. Gjitha është dënuar një pse shpis, është dënuar një gardist që është bërë kryetar bashkie nga Partia Socialiste. Po mirë, është politikë kjo. Domethënë, jo mos është politikë, janë fakte këto. Po jep mirë, është fakte ai, fakte është ky. Që është një kallëzim politik që bëhet, është në vazhdim e sulmeve që i bëhet kryetarit të Partisë Demokratike duke i hapur procese gjyqësore të një pasnjëshme. Nuk na doli këtu hesapi, të gjejmë një gjë tjetër. Ta rihapim, të gjejmë një gjë tjetër, ta vazhdojmë. Si do ta ndalojmë këtë njerëz që mos të dalë nga shtëpia? Si do ta ndalojmë këtë njerëz që mos të merret me politikë? Si do ta ndalojmë këtë njerëz që të ikin nga politika? Dhe si do të bëjmë të japim një mandat të 4-8 Ramës? Se me Sali Berishën dhe me një opozitë të bashkuar nuk merr dot mandat 4. Kjo është konkluzion. Luan, dëgjoj. Jo sa erzihet kritikohet në pak zoti Berisha ti mund të. Nuk është kritik, jo sa shpifja në akuzë. Jo shpifja, po ta do të ndem shpifjen në zotri. Do bën listë. O zoti u po flas, më pritje se do të lërmë se fut në politikë. Jo ti jam më kapur. Po duat ja di un për listë. Po duat ja di fara. Një minutë, një minutë. Zvarr hiqë shtyp për një gjë të vogël. Çai. Po jo, jo mua, jo mua. Çai Jesuse flet me mua këtu. Si jam politikun. E dyta, E dyta po them unë këtu kam folur, unë këtu kam folur që në kryeterës, po pra se e dëshmitarti që para 4 vjetësh që ishin miq, që nuk kishte pun listash. Amanë. Do të thotë, jo, një minutë, merri për vetë këto futi te xhepi. Listi sigurt di. Futi te xhepi. Që mos u lodh mua me këtë zotën që nuk e lën me fol. Edhe vetë ti rën futi te xhepi vogël këto. Sa doli pa marrësh me vetë kokës. Jo, para 4 vjet kur e shpall Non Grata, Sali Berisha, un kam qen, mos themi parë fare, po ndër të parët që kam dalë dhe kam thënë që kjo është një mas politike. Tani jeni lukë për thënë që ju keni qënë parë, bravo. Do me thënë? Edhe flamurit do kam qënë unë një parë. Edhe Albana. Je vërtet për tardhën kështë. Jeni bërë dhe agresiv tani. Unë të thashtë, jeni bërë dhe agresiv. Të argumentojët këndër shtërë atë i këtë ti. Ta sola si shëmbull, që atë punë në listave, futë në gjepë, përdore me në i tjetë. Jo me mua, se s'kam nevoj fatë. Kalojnë me gazën.